O, e, fitova pa sharep. Pa sharep të fitova. Aj, aj, aj. Do të thotë që kjo është seni shumë i mirë që ju në Rain mundi me përdorë. Okej, kjo është vetëm video e parë, do të thotë që më ju tregu pak a shumë se ka shumë. Përshëndetje Shqipe, mirë se erdhëm me një video të re, unë jam Sigi. Sot jemi në rain.gg, është një faqe shumë e mirë që në këtë faqe mundni me fut case për CSGO, Battles, Double, Upgrade me bo edhe shumë sene të mira. Kështu që keni linkun e parë në description, përdorni linkun e parë në description tem, fitoni do më thonë affiliate edhe shumë bonuse shumë të mira prej faqes së Rainit. Do më thonë duke e përdorur kodin tem Siegi, e keni linkun e parë në description edhe këto poshtë, do më thonë, kështu që shifeni këto. Nëse jeni tri, mos harroni like, comment, subscribe. Kjo është video jona e parë me collaboration me Rain.gg, është një faqe shumë e mirë. Këtu i kemi 500 dollar, nuk e di se që funksionon këto, po i kemi 500 euro të buta. Kështu që i kemi case i kemi battles, i kemi doubles, upgrade, do më thonë kitë qëto janë senet edhe ka shumë eventa, weekly, daily, do më thonë që mujtni ju me kështu këtu. Edhe këtu keni këtu rewards, do më thonë sa ma shumë shteni pare, muni më hi këtu Discord edhe më një edhe shumë sene tjera, boosta, game shopa me game do më thonë muni me ble sene, edhe këto do më thonë çdo, së di që është, çdo gjësora, nuk e di se që funksionon. Ta bojmë që ketë, apo do shka me hi në Discord. Okej. 0.0.01% për 100 euro skin bro kana. Kemi case-at, këtu janë case-at që janë do më thonë prej 3700. Deri më ja fusim nëse kishim hap për shembull një skin me 300 3700 kësi, qa kishim fitu? Kjo është demo që mund t'ja ju me boe. Kishin fitu leshin, kishte fitu. Kishte fitu 150. Qëto? Hare ja fusim edhe një. Kishte fitu leshin, kishte fitu. Kjo thot kin sabate, ama për 300 euro, do më thonë ti mi hap 3000 euro me hap. Shumë ma rrezik o çuna kjo. Kjo veç dimo, që thot problem kana, pa sharëp, uuuu, prap, do, okej. Nëse kjo do më thonë me i tregu se që është funksionon, po mu mas shumë të që më ka pëlqy është kjo doubles, kjo është një sen shumë i fort. E, për shembull, nuk e di ku mund të shti parë, të s'kom lut asnjëherë. A që? Për shembull, i shtimi 10 euro. E, i shtimi 10 euro. E, t'jeshilt, okej? Nëse i shtim 10 euro t'jeshilt, qyrim se qa bëhet. Nëse vje e jeshilt, ta fitoj me 140, 50, jo, nuk e di të këshyrim sa fit... Hamamen. E zejzara! Wow! Hajde shtimi 10 euro prap, në jeshilt. A me jeshilt e koka 14x, e zejza koka 2x. 2x. Ah, e zejza prap pra. Hajde nëse i shti për shembull 10 euro të kuqe. A një më tërë i shtina pa hire. Në kuqe. E duna. 22, do më thoni ki 2x bro. Tash zeza do të më ardh, e zeza do të më shkue çuna 100%. Si ka shkue e zez, e kuqe, tash e kuqe, tash do shkue e zez. A rokë e qeltën është luks. O, e fitova pa sharep. Pa sharep të fitova. Aj, aj, aj. Do më thonë që kjo është seni shumë i mirë që ju në Rain mundi me përdorë. Okej, kjo është vetëm video e parë, do më thonë që më ju tregu pak a shumë se ka shumë. Se në këtu i keni paketet e kreatorit. Këtu nuk e di se që është tak funksionon kjo me 1%, mos e na vana. Ajde ta shohim kjo ne. A, që fëne? Me një që se mund është me fitua. Ajde t'i hapim 20 topa. Më ke 99%, e. Ta për një. Problem është që quna këto. Në muzik nuk pas ka që përshifet. Okej. Po shkojmë dikun deri. Që kjo medium, që kjo diçka më duket paska? A, në ta provojmë që kjo 36 euro? 14 euro. Shëra që kjo altia? 40. A, në ta opë më një? Okej. Hajde. Po si që është ki e hupa, bro? E hupa! O, zot, shifni sa pare t'i ka ma gjutë ishte. O, mas shumë që është po më pëlqen që këtë upgrader. Hajde, s'pi kthejmë do pare. Qa pas karaj e qelta e fundit, ha? Yy, më djege. Më djege, bablok. Të kuqa 30 euro, hajde çuna. Në të kuqa 30 euro. Let's go, baby. 60 euro fitova. Do më thënë që kjo është pak a shumë që kjo që mu po më pëlqen shumë, se keni normal që këto janë paketet e kanteret si thos. Kështu që ata hapim qëto pas të njëra. Që paska diçka ama shumë probleme fitu këto skinat e forta. Kam do këtë tekst. The fuck? Battles! Ta provojmë një battle. 6 euro që të të kam e një. A nis një lojna që të të po? A nisja? Y, këtë rast kini forta. Seriozisht. Hajde. I, keshte thy shrebe 3 euro i dhas keme. 3 euro. 3 euro, bro. 3 euro, bro. GG, ha? Upa. Ah, 5 euro i fitova. Nice. Okej, njerëz, që kjo është video me Rain.gg, nëse ju ka pëlqyer, mos harroni like, comment, subscribe, edhe shifini për më shumë video, se kam me pas shumë video me Rain, kështu faleminderit shumë, ju dua, love you, bye bye.